Gjykata administrative shtyu për në datën 18-19 maj dy gjyqjet e parashikuara në lidhje me kompleksin e pallateve poshtëdigës në zonën e Liçenit. Gjyqi i parë ishte shqyrtimi i kërkesës së kryebashkiakut Arion Veliaj për përjashtimin e trupit gjykues, që do të kishte në duar kërkesën për anullimin e projektit për ndërtimin e pallateve, ndërsa gjyqi i dytë ishte padije firmës së ndërtimit ndaj IKMT, pasi inspektorati kërkonte pezullimin e lejes së ndërtimit. Mësohet se një prej gjyqtarëve ka dhënë dorëheqjen për arsye personale, por Veliaj ka kërkuar edhe dorëheqjen e relatorit të çështjes.